Promovim pas promovimi edhe këngëtari Blero, pak ditë më vonë kishte promovimin e albumit të tij. Njëkohësisht ai realizoi edhe këngën e kësaj që cilës sapo e pa. Blero ishte të Afrodita edhe Afrodita të Blero. Gjatë kësaj mbrëmje u promovua edhe kënga më e re e tij, Një moment. Se çfarë kritika dhe lavdata mori gjatë kësaj mbrëmje e shohim bashkë në vazhdim. Që s'do të mund të du, jo pas teje nuk do të mundem më. Tara ishte albumi i fundit, i publikuar nga këngëtari i njohur shqiptar Blero. 3 vite më vonë, ky artist vendosi të rikthehet me album. Tre Koriku ishte data kur Blero promovoi albumin Fiksimi im, që u parapri me videoklipin e po të njëjtës këngë të lançuar në shkurt të këtij viti. Stresi dhe emocionet ishin të pashmangshme në këtë event. Minutat nuk ecnin për Bleron e aq më tepër kur ishte në pritje të asaj për të cilin ishin mbledhur të gjithë. Mungonte klipi i cili do të promovohej. Gjithë këtë stres dhe ankth, Blero po e përjetonte i vetëm, pasi që Teuta ishte në shtëpi, duke e vënë në gjumë vajzën e tyre Tarën. Blero u mbyll në dhomë, ndërroi garderobë dhe filloi të jetë një koqiri mbrëmjes. Njerëzit filluan të vinin, por shumica e tyre ishin gazetarë e shoqëria e Bleros, të cilët po mbushnin dhomën, por i gjithë ky organizim nuk do të kishte hieshi pa ndonjë vizëllim të skenës brenda. Koktej në nivel, ushqimi i rangut të lartë. E musafirët e shijonin këtë organizim pa një koqirin e tyre. Blero dhe Teuta të strukur në një qoshe, për disa momente harruan të ftuarit. E po kësaj i thojnë të jesh grua e fortë. Mirë po kur të ftuarit filluan të vinin pa ndërprer, edhe muhabeti i tyre u desh të ndalej. Kushti priste gjithata. E lajmi më i mirë për Bleron, që ja ktheu gjaku në trup, ishte ardhja e klipit. I mësuar me mikrofon në dorë që shumë kohë, por për të mbajtur fjalim nuk ja donte edhe aq. Komponina shumë, atë në studi. Ra prive u shtua dashuria për gazetarët. E gjithë ky promovim ekstravagant, për herë të parë na u dedikua ne, gazetarëve. Kjo mbrëmje ka shumë më pak nështë kolegë, po ka shumë gazetarë, sepse unë ku menu që kjo mbrëmje kam për juve, është dedikuar gazetarëve, sepse ju bëni shumë për neve edhe nuk ka shumë shpesh që dina, nështë ka njerë edhe dina mos silë keq, po ne me gjithë kolegët mi kërkoj falje, kështu që kjo natë është edhe për gjithë kolegët mi, që dimi të rejtu juve mirë. Dritat u ndalën, duke krijuar një atmosferë romantike, jo për ndonjë gjë tjetër, por për të prekur butonin e nisjes së klipit. Me shumë vëmendje të gjithë musafirët syt në projektor. Me pamje të bukura të malit të zi, filloi klipi Një moment. Filloi me vëmendje e përfundoi me duart trokitje të shumta. E po deshën apo jo, për atë edhe kishin ardhur. Aq shumë i pëlqeu klipi të ftuarve, saqë edhe u thyen disa gota. Por edhe duart trokitjet e mëdha nuk e ndihmuan Bleron nga kërcënimi i Teutës për këtë pjesë në klip. E po shpresojnë që Blero të shpëtoj sonte. Drejt me thonë, ju më kom pak në stres se e di që Blero ko në stres se kam pas shumë periudhë kohë shkurt për montazh edhe di që një 10 minuta para se me fillu krejt promovimi i ka ardhur klipi dhe ai ka qenë stres, unë veç do fotografi, kum pa gjirimet edhe preqa dhe mu befasu, pak u befasova. Jo, po bëja e gare, paka shumë e kum ditë që shko me qenë spoti. E fjalët miradije nuk i kurseu edhe kunati i tij Memli. Ajo që po m'pëlqen është që më në fund të ka realizu albumin. Unë normalisht kom qenë rrjedha ku mas ku me punën që ka bo. E komplimentet nuk kishin të ndalur. Kënga e kam dëgjuar para disa kohëve në studio dhe më ka pëlqyer shumë. Videoklipi ishte shumë interesant, ishte në vendin time, në Malzi.
Por kur erdh koha që Blero të fillonte të jepte intervista për media, ai zgjodhi të rregullonte të episonin në dhomë. Por prap, s'kishte ku të ikte, edhe ne e kapëm në vepër, pas këtij stresi që kaloi ai, e pasi që kjo natë përfundoi me sukses, i ra në mend se s'kishte ngrënë bukë që disa orë. Me sukses, po shpresoj, po ma mira ka që kur dola me fol, unë isha, i di që i kom këtë jarana, dosta dhe kolegë dhe krejt, po apo të keni një farë të rej me të vogël atin, dhe kur i pa isha këtë juve kështu, atin, po mirë shumë. Edhe pse klipi nuk ishte punimi përfundimtar, ajo një ditë më vonë u lancua në rrjetin YouTube, ku ende po numëron klikime të shumta.